Big up, gjithë fansave të hip-hopit, unë jam Sidi, jave ku erdi dhe... Big up, gjithë fansave të hip-hopit, unë jam Angie, the Angel. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta, duke qënë se isha qik vonë. Më desh të vija kësu direkt nga rruga e pajisur me çanta, me gjëra dhe kam... Nuk kam ndërmend tiki, kam ndërmend të rri plot një orë me ju në Hip-Hop District. Big up. Pra, sot kemi zgjedhur një temë shumë të lezetshme, është se si hip-hopi është mjet transformues për të nxjerrë njerëzit nga llumi ose nga ajo mjerimi nga ku i cili mund të gjenden. Lindi në mes të mjerimit dhe u kthye në këtë që e njohim sot, që po përdoret nga gjitha industritë për të shitur produkte, për që në filmat, në për radio, në televizor, gjithandaj. Shesin robat, aksesor... Nga njëherë më mirë të shesin këto gjëra se sa të kultivojnë dhunën apo urrejtjen. Rëndësishme është që merren me diçka dhe që shesin tregon që ka një anë të mirë menaxheriale. Ana pozitive le të themi e hip-hopit. Dhe gjithë tema sot, ose për çfarë do flasim sot, është se si arriti të bëhet kjo, se si u kthye, çfarë mjetësh përdorën njerëzit që ishin të mjeruar për të dalë nga mjerimi. Dhe sigurisht kush më mirë se KRS-One me Just Like That. Unë t'ishte shëmbulli për krye. Just Like That është këngë tamam për të regon me pak fjallë se si arriti a i të pak të në të bëtë kjo gjëja që është sot një gjigandi komplet kulturës. Just Like That nga KRS-One duhet me ndjek me pat tjetër. My sneaker habits say so. Stay low on my feet like moving packs in yayo. Still a little old school. Players get their case slow. Ain't no hurry for nothing. Now where the days go? The game's so polluted. Përsërin Hip Hop District, do themi qik të fillimi fare i popit, ishte vitet 7 vjetë, ku... Një sjarin për gjitha ta që ndoshta të puntata tonat para, mund t'i kenë humbur disa informacione shumë të rëndësishme dhe shumë t'i kanë dhe në i popin. Ta që ndoshta që kampionati botëror atërë... Po, pikrisht në do përpishet mi që t'i përsërisim mirë pasere ato gjyret kryesore, që ju t'i fiksoni mirë në mandje. Ka qënë vitet 7 vjetë dhe në fakt njëna elementet që ne sot e njofim si element shprejës të hip-hopit, grafiti, ishte një nërë element të parë që biles dhe parë se të themeloj kultura, eksiston të si fenomen. Mi po ishte fenomen tip gangster, do më ishin të gangot me motora, grupet e gangsterve me motora, që e përdonin dhe hispanikët gjithashtu, dhe përdonin si shënja gangsterës që të njifin teritorit e njëri tjetrit. Kur të themeloj hip-hopi dhe përdonin si... diçka pozitive, peace, love, harmony and having fun. Kur të mëndua kjo, u adoptuar kjo stili që quhet grafiti dhe është rikëthim në originalitet. Do më mos të harrojmë që vizatimet e para në për mure janë bërë në për shpela, në për shpelat e njerëzve para historikë. Shpelarët. është shumë i vjetër si art, si forma arti, por i rikëthyër në kohë kontemporane të ditë e sotme. Dhe është një mjetë super, do më grafiti për të gjithë të rinjë që janë të talentuar për vizatimin ose në pikturë, është një mjetë super... Si ti këtë e thëtë nga eksperiencëja vetë personale? Për mua personalisht, për mos ishe grafiti, ku shetë i ku më pisha tani. Ka shpëtuar jetën në përpjetë fjesën e fjallës. Dhe shqyrim, shumë që ke gjetur një pjesë të vetës tënde të grafiti dhe një mënyrë se si ta shprejsh ato dëshirat e tua të brëndshme, ato rebelimin të në brëndshme të grafiti. Një tjetër person që rebelimin e ti të brëndshme edhe atë pasionin e ti të brëndshme ka shprejur të hip-hopi, është Kendrick Lamar, cilin e sjellim shpesh në emisionin tonë. A i, si shdihet, është tepër i talentuar në lyrics dhe është tepër i talentuar në mënyrë se si rapon, e kemi thënë. A i rapon me shpecinë e erës, unë do përpiqem nga ditë që të arritë të flasë shpesh Kendrick Lamar. U përpoqa, por nuk e arritë të flasë shpesh. Mos marrë dhe frymë. Po, do ushtrohem normalisht dhe sa ta rria dit. Kendrick Lamar së fundmi është cilësuar në Bad Hours 2014 me qmimi Best Lyrics. Pikërisht për këngën të tituluar I, të cilër neve sot e kemi sjellur I, kemi sjellur në emision, që të ndjekim dhe të shohim se qëfar kishin kaq të mrekullush me këto lyrics që i dhanë ati qmimin Bad Hours 2014. Po pa tjetër që të janë lyrics, se ndrysha s'kishës ta merte këtë qmim pa e kuptuar një qatë lotë. Kendrick Lamar. Big up! Erdhja i momenti trendeve,
Pa, dhe unë gjithmonë ke momenti trendeve, jam shumë trendi. Po qenë shumë vetja ime sot këshu, black, me gold, me gjëra. Uroj të pëlqejë juve dhe të merrni një shembull, të inspironi dhe ju të bëheni trendi si unë. Dhe mos të vathët janë emri imi dytë. Po, dhe kalim të përzgjedhja që i ke bërë ti. Trendi është Petaphysics, që është Metaphysics me Petagora, që Petaphysics është emër shumë i gjetur, është shumë artist. Unë profesor Sidi, se ti di më mirë të gjëra. Këta nuk e din që ti e profesor, doktor, nuk dim se të thrasim. Jo, më. Jam gjëra që unë i kam qef dhe prandaj i kam kërkuar, i kam parë. Pra, përveç i popit, Sidi është dhe një profesor, doktor. Kërkus. Pra, Petaphysics është gjigant, është shumë underground, nuk ka video përveç një dy videove që janë si animim, është shumë ndryshe nga që jemi dëgjuar, ka mix tip jazz, ka instrumente, është shumë eksperimentale o hip-hop. Dhe këta kjo këngë është me njëna antarët e Dead Prez, grup gjigant, Stickman, kënga, video, bita, gjitha. Tem të ndjekë, mu zvornojme. Nigga, I know better. Put a smile on the devil's face. Yeah, fuck your mother, 740, shorty, I ain't playing this flat the same time. Bang, bang, time. Hip-hop district in full effect. Trap. E lam të fillimi... Ku e lam e ku në mbeti. Fillimi i kulturës të hip-hopit. Ishte një nga element të parë shprejës dhe transformues, qliruës, qua si të doni. Ishte grafiti dhe direkt në bas grafitit lindi breakdance, i cili është një kombinim i capoeiro, që është arte marciale braziliane, me kërcimin e, se kaj, James Brownit, dhe është një lojt tjetë e kërcimit double dutch, që quat, që është këllë me të kërcimin në vend. Kjo u bëm mix dhe lindi breakdance, një mënyrë pozitive, jo violente, për të pasur kompeticion fizik, në kuptimi që kërcehet me të gjithë trupin. Po, janë dhe kompeticionet që bëhen në rrugë. Fix. Street fight, po nuk janë fight, se tha mërë në kaluar, janë fight në përmjet kërcimit. Dhe i gjitha, do mënë, këtë duat të shpjegoj Rinis dhe që ta shofin ta ma me atë syrin që këto mund të bëhen mjetë shumë transformuse. Folet të disidi, fol, të rgoja Rinis. Mund të bëhen mjetë pozitive për të dalë nga mjerimi që ne, me sa duke dhe kemi në gjitha anët. Ja, jo, mos folë kësho, që thua. Jo, për mua, do më dhe... Unë jam e lumë tërë, se shikoj grupe të rinjë që kanë iniciativa personale, individuale, pasi dritë i ku mungojnë dhe ato instancat ndimuse, do më thonë, ose përkrase. Me gjitha të më pëlqenë që kanë filluar të rinjë të angazhohen në të tila aktivitete, si grafiti, breakdance, hip-hopi, marrin vetë iniciativa. Dhe unë uroj shumë dhe do isha shumë e lumë nëse do kishin nivoj, ne do ndimonim pa tjetër, që ata të drejtojshin kësaj rrugë që është hip-hopi, qëfar dëlloj arti tjetër. Shumë pozitive, kreative dhe të mbanë largë negativitetit. Largë problemeve, largë rrugës në kuptimin e kështë. Një artist që kemi zjedhër në sot, Vini Paz, është, na pamje parë nuk të një qanë aqë pozitiv, se i tatua zhuar e këshu, po ta putja dy gjosh komplet metaforë, po putja dy gjosh komplet metaforë në këngës, e ka, mund të flasi për tema qik të rënda, por është e gjitha metaforë për të të nëzirë të nga aji lumi që ishim. I ta ndjekim Oracle nga Vini Paz. Hip-hop district, jeni prap me neve dhe mos hikni deri në fund, se kemi gjëra shumë interesante për të thënë. Ne gjithmonë kemi, po? Një nga këto gjërat interesante është fillimi i DJ-t si fenomen. Këtu është pika ime dobës. Ne kemi folur edhe përpara, do rikthehemi përsëri, sepse ka shumë ngjarje që kanë... Ti besoj e di që një ndër ëndrat e mia në sirtar është jam DJ, që kështu uroj që një ditë ta arritë realizoj këta ëndër. Është një mënyrat më të mira për të shprehur me anë të teknologjisë, do mënë të kryosh muzikë duke lutur me teknologjisë. Dhe nuk e disarë që DJ-t flitet për DJ-t e hip-hopit, jam shumë interesuar. Bëtë si puna ime do të këtë dhe shumë të tjerë, pra ndarë jepi. Shpar doa të teksoja, nuk është se doa të flisja shumë për historinë si lindi, por doa të shpjegoj këtë që kur lindi DJ, ju dha direkt fuqi të varfërve, që derë në atë kohë nuk, edhe njerëzve me ngjyrë, që derë në atë kohë nuk i lejoni që t'i fusni për klube, nuk merin do të pjesë në shumë pjesë të aktiviteteve shoqërore,
dhe direkt DJ I dha fuqi që të luanin vet, të kishin partin, ta kishin te parku. Dhe nuk ishte pa lek, ishte pa lek, pa asnjë lloj gjëje dhe të gjithë mund të merrin pjesë. Dhe kjo është kuqia e popullit që duhet të marrësh pjesë. E bukura e kësaj e di kush është që mbasi ata shndruan në këtë lloj mënyre partin, është gjithata të tjerë donin të ishin pjesë e këtij parti dhe e morën dhe e asimiluan dhe e transformuan dhe partin që ishte në atë që e bën këta. Fiksuar, kjo pra është ajo fuqia që do ta arritën. Po ndoshta mbrapa ëndrës do vi koha që ëndra jote do jetë ajo që është cool, që është on, që është. Një artist tjetër që I ndeti mbrapa ëndrës është Chris Brown, po më sa duket se fund nuk po I mbrapa vetëm ëndrës, po I ri edhe telashave. Familja e vet. Është shumë e shqetësuar, ata ishin shumë të lumtur që djali po merret me hip-hop, po bën te karrierë, ishte shumë I suksesshëm, po bënte lek, po më sa duket Chris Brown nuk I ndahet te lashave. Është dhe shoqëria do të thotë. Jo, është puna shoqëria, është problemi I tipit, po dhe shoqëria është ndikuar sepse ai së fundi do të them kush është. Sepse ai së fundi ka filluar këta të frymën prej gangsterit dhe po ngatrohet në grupe gangsterësh. Chris Brown po I duket cool kjo gjë që po bën. Po familja vetë shumë e shqetësuar dhe e dashur, edhe ata duke qenë se zgjidhja nuk ja dha dot hip-hopi, kanë menduar që shkojnë te një terapist ja gjejnë zgjidhjen. Ata s'e besojnë pa hajnë. Po konsultohen me një terapist se si mund ata ta ndihmojnë Chris Brown që të kuptojë që gangsta dhe gangsteri realisht nuk është asgjë cool që do I prishë atij jo vetëm karrierën, por ndoshta edhe jetën. Ne kemi gjithë të puntata që mundohemi të themi që jo dhun, jo dhun, jo gangster Chris Brown, ku e ke pasë mendjen kur folëm neve? Pse s'na ke ndjekur? Me gjithë kanal tjetër më duket. Ah, Chris Brown, inshallah s'ka parë një kanal mbrapa nesh. Yeah, yeah. Chris Brown and Golden Jig and Mary Cross and the Asher New Flame. Nigga, I ain't worried about none. In the name and ain't changing a thing except won't accept all the rules in it. I'm a fool, made bull, no mule in it. Hella cool, shark tools on full limits. Don't break a go call in it. This moment is full effect. Samo, po qe muzika sonte? I'm enjoying it to the fullest. Dhe këtë të marri pop distrik dhe këtë prak të gjoj pop, dupi, do kërce. Sot që nga vetëm për... Sot që nga vetëm për kështu, fun. Ejnë dhe natë. Një element tjetër që nuk parafitet shumë për të, është beatbox. Unë do atoja se si edhe beatboxi, si edhe grafiti, që ishte rikëthim të mënyra e parë e të pikturuarit, që ishte mënyra, do nënë të pikturuarit në shpela nga njerëzit për historit. E primitive. Edhe gjë e parë që bën njerëzit, do më thënë, ishte me anë të gojës të imitonin tingujt e natyrës. Gjë që beatboxi të bën, do më thënë, është rikëthyër prap të origina, komplet i popi si kulturës, rikëthejë të origina dhe si ta përdorim ne, do më thëmë, vetën, nga fillimit, pa marë parasysh që kanë ardhur në basë kësajt, shkojmë të themit e fillimit dhe të fus vetën nga vetja ime, pa marë parasysh që ka bërë jazzy, ose bluesy, ose gjithë të rrimat e tjera muzikore. Kjo është beatboxi, do më thëmë, është tradit super e vjetër, që njerëzit filluan të bënin direkt sa dolin nga shpelat edhe nga kjo. Dhe është transformuar sot, është bërë kjo gjëja që një nga më të papamët është Razel, është Gjigam. Tek e fundit edhe më falë që të ndërpreva, edhe fashion dhe moda po I kthehet primitivizmi. Fiks farë. Vetëm kur të shikojmë ati vetëm me nej këshu, edhe të letë këtu me jo, gjithë e jo, se gjithë e shkon shumë larë, po me nej pelush vetëm këshu edhe aqë. Po jo në roj që më zhja I të ditë. Jo, po ta shofesh do më thënë, është një rikëthim në originalitet dhe pastaj krijimi I vetë vetës që aty. Në është të kemë nevoj të këtim nga fillimi pak atë historinë tonë dhe të rikryojemi në mënyrën e duhur. Një artist gjigant, anglez, Roots Maneuver, unë ku e kam dëgju do më thënë vetëm që kishtë theksin si anglez, po beatët, komplet temat për cilat fitet, është komplet do mënë si hip-hop amerikan nuk kështë e dalon shumë, përveç e theksit. Është një, ajë do të jetë një 25-50 vjetë. Ajë fiksi bënë diferentë. Është super gigant, ama. Do të ne undjek me këtë këngën, është shumë një Roots Maneuver. Me... Shout! Check it out. You gon' play me? On Instagram, nigga tryna shade me. But your bitch at home tryna play me. I'm Nikki and we the F baby. Me and fuck you and your lady. Gun butt you cause you shady. Now which bitch wanted? Cause that bitch hit me. Po këtë e me Nikki, ha? Po, Lida, këmi. Kalim të anje, popo. Për tjetër element, ndoshta është njëra element dhe fundit në hip-hop që u zhvillua ose u shpik. Mirë po, sot është një nga më kryesorët, që është arti të bërit MC ose të bërit rap. E ka prej ardhën edhe kjo, do të ngellë që këta prej ardhja, është... Të shpilarët, e?
Jo, çik më vonë, kur njerëzit ishin nomad, lëviznin dhe e gjithë historia nuk ishte shkrim, dhe e gjithë historia duhet t'jepe me gojdhën. Te janë, do më thonë, edhe sot e kësar dite, ke njerëz që kanë si tradit këtë, dhe është e çuditshme fare që mund të mbajnë mend esera të tëra, do më thonë, me 4-5.000 fjalë, dhe asë një gjë nuk ndryshon nga kuptimi, ose nga fjalë, asë një fjalë nuk iqet, ose vjet ekstra, mbajnë, do më thonë, e tradita e të gojdhënës, do më thonë. Kjo pastaj u rimor, si që bëdhe grafiti dhe beatboxi dhe gjitha, dhe u shndrua në diçka që sot është gjeniale, po të digjosh, do më thëmë, nivelli poezis në hip-hop, është shumë herë më lartë, jo sepse është hip-hop dhe nga pëlqenë, po është shumë herë më lartë se sa nivellet e shumë rrimë rrafje muzikore. Presim në një ditë që në një nga MC-t, marrë dhe në e qëmim Nobel, si shkrimtarët. Po kam fituar, loj shmime... Ndoj që i ka dita. Po jo, dërin tani ka marrë vetëm... I kete Guinness Records, i ke... Okej, po dërin tani ka marrë vetëm shkrimtarët e novellave, të poezive, të romaneve... Se dhe, atë kam dashur të më vojnë, asë një MC... Po është akoma herët, kultura ka vetëm 20 vjetë, është armja. Nëse do jepje qmimi Nobel në njërit nga këto, ku dja jepja? Unë t'je di, unë kam KRS-One dhe kam këshu si... Jo idhullë, po... Kjerë zuan sa po e fitur një qmim Nobel prej Sidit. Po e me, po e jërë. Pas ta ke plot, Akala është gjigant në të shkruar, Loki është super i bapam. Nga këto të rinjë të sotëm, do veqoj e në një? Po... Lil Wayne? Parë, jo, zbët fjallë. Jo. Për mua të pakën, zbët fjallë parë. Okej. Po, kënga që kemi... Ju duhet pristin një atë sako që të mërë një qëmë Nobel nga Sidi. Zumë s'pa më amen asë këngën tjetër tani, se u fiksova shumë të... është Hip Hop International, Talib Kweli. Jo, Talib Kweli me Raekwon të Wu-Tang, është Violations. Edhe Raekwon dhe Wu-Tang duhet të thënë që janë duke nëzirë një album të ri, shumëni, mirë po janë duke bërë argumenta se kush... Sepse nga që janë darë dhe nuk kanë me kontratë me Wu-Tang, se në 3-4 antarë kanë marë kontratat tjera, tani jam duke zënë kush ka më shumë vlerë nga kush. Dhe kush do paguhet sa, kështu që janë ca bitet të brëndshme, që shpesojnë mos i ndajë si grupë. Në interesën konga. Këngë shumë e pa këta ma, Violations, të me ndekë më fat tjetër. Ja, pa erdhe dhe fundi e emisionit. Kemi këngë në sondazhit. Më falë se kemi arruaj bukur dhe kjo kënga e Kanye West, Blackheads, në mos gabohem. I like it. Kanye West e ka mynë kote fundi, ty qatë dush, është... Por jo vetëm Kanye West, edhe miku i ti Jay-Z. Ose mentori mund atush, ja? Mentori, të cilin ju në përmjet rjetëve tona sociali që nuk duhet i harrojmë asë njëherë të cilat dalim në të poshë dhe i shqipni. Keni votuar në sondazhin tonë dhe keni ndjerë fitues Jay-Z si personi jetën e të cilit ju do t'ju pëlqente që ta bënet. Dhe në fakt... Pse jo, e? Në fakt, në sa shërën e kaluar, nuk e di nëse arsyeja janë lekët, nuk e di nëse arsyeja është talenti ti, nuk e di nëse arsyeja është fama. Nuk e di nëse është bjën, familia, gruja, shpia, karjera. Mendoj se është vërtet një artist për t'u admirua jeta ti, së fundmi u spekuluam një probleme familjare, një probleme në qift, por... Ata për të këtyre përgjigje, këtyre spekulimeve bën një ri betim të premtimeve të tyre martesore, bën një ri celebrim, dyshohet të një shtadzani e mundshme, nuk e di, pa jo që ka dim mësë mirë, është së fund me ato kanë qënë të tre së bashku, bashkë me vajzën, me pushime në Paris, kanë bërë foto, kanë vizituar muze, kanë kaluar pushime në shumë të këndshme familjare. Në të nëndë probleme, po të probleme familjare së është një ato. Jo, nëse mund të ketë 100 probleme, një e ka të hequr që është aji familjari, dhe nëse nëndë të tjera, me dojë janë gjëra parënësi për Jay-Z-in, basi familja është ajo që ka rëndësi mbi të gjitha. Ne për sot dhe mbyllim, sondajin e... E radhës i kaloj... Do të shofim në web sondazhin e radhës. Ti përë shumë që athej që këta të bëjnë kurios dhe të futen ke web i jonë. Jo qdo radhë do t'jo athejmë, kështu që me një qikë më shumë pjesë. Dë njëre kemi dhe surprizë, më falë në arroba që t'ja bërë një surprizë tëre. E mbyllim për sot, natën e mirë. 99 problems, but that ain't one. I'm doing 500 and I'm at a control, but it's nowhere to go.